Sesioni i ri parlamentar me socialistët në qeveri për të tretin mandat radhazi pritet të jetë jo pak i nxehtë politikisht teksa ulset në kuvendin e lëmë bosh për 2 vjet me radhë nga opozita, do të plotësohen në 10 shtator. Por si shihen zhvillimet e pritshme nga diplomacia në Shqipëri, që jo pak herë është angazhuar në takime për ulje tonesh me spalëve. Në një intervistë ekskluzive për gazetën Panorama, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca tha se mezi pret të bashkëpunojë me ekipet e reja, dhe inkurajon klasën politike të bashkëpunojë në mbështetjet e aspiratës së shqiptarëve për antarësim në Bashkimin Evropian. Pres me padurim sezonin e ri politik dhe punën me kabinetin e ri Rama, si dhe me ekipin e ri të kryetarit të Partisë Demokratike Basha dhe partitë e tjera që do të risjedhin në parlament zërin e nevojshëm të opozitës, do ta inkurajoja fuqishëm klasën politike të Shqipërisë për të gjetur në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian platformën e natyrshme për një bashkëpunim dhe dialog ndërpartiak për flamurin blu. Si pas ti, reforma zgjedhore një ndër prioritetet që ka shpalosur opozita për këtë legislatur, është një moment i rëndësishëm bashkëpunimi me spalve në kuvënd, në një kohë që inkurajon organet ligjzbatuese, të shkojnë deri në fund shitblerjes së votës. Mendoj se është rëndësishme përfshirja në një raund të dytë në parlament për reformën zgjedhore. Unë gjithashtu i konsideroj rekomandimet e raportit të OSB Odirit që agjencitë e zbatimit të ligjit të hetojnë dhe të ndjekin penalisht rastet e blerjes së votës, presionin mbi votuesit dhe shkeljet e sigurisë të dhënave personale si shumë të rëndësishme. Sesioni i ri legislativ ofron një mundësi si për qeverinë ashtu dhe për opozitën. Duke folur për reformën në drejtësi, ambasadori Soreca tha se investimi i BE-s në këtë sektor flet më shumë se fjalët. 50 milion euro janë investuar deri tani dhe 9 milion euro të tjera pritet të vinë. Ne nuk do të ndalemi së bëri këtë sepse duam ta shohim Shqipërinë më pranë BE-s. Ka vetëm një rrugë dhe ajo është përpara drejt Bashkimit Evropian dhe drejt një sistemi drejtësie që plotëson standardet europiane.